Abato Morin është gjuhën rezit e para të ndjelit. A i hedhë vështrimin e mplakur dhe të përgjumur, i luginën e ndritur të sumit. Së bashku me të morin plak, që ka zgjuar sot kjo peshkatar i vogël. Gojdhana thonë se baba Tomori i pëlqen të shikoj zgjimin e qytetit. Çdo mëngjes, vështrimi i gëzuar përcjell punëtorët në punë. Filloi një ditë e re pune në Berat, në njëri nga qytetet më antik dhe original të dheu tonë. Qyteti lasht punon dhe jeton me ritmin ndërtimtar të sërës. Si tër jeta jonë dhe qyteti vjetër u përtëri. Qytetit antik i shtojnë çdo ditë dhe më shumë ndërtesa të reja, fabrika të reja, shtëpi të reja banimi. Këta fëmijë që nxitojnë për në shkollën e re, i pret një ardhme akoma më e bukur. Kanë lindur në ditë të bardha, ata rritin të gëzuar dhe të lumtur në ndjellin e jetës së re. Le të lëmë fëmijët të lozin të qetë në këtë ditë të bukur, dhe le të hedhim vështrimin prapa, mijëra vjet më parë, për të rikujtuar të kaluarën legjendare qytetit Beratit. Kalaja legjendare e Beratit. Kjo kala, që si një shqipoj mbi zotron mbi qytet, ruan një legjendë të trishtuar, që populli me dashuri e transmetoi gojë më gojë deri në ditët tona. Dikur, në kohë të lashta, jetonin dy vëllezër kreshnik, Tomori dhe Shpiragu. Një ditë, ata panë dhe ranë dashuri me vajzën e bukur,
sate. Dërmit vlezërve të filloj lufta. Vlaj vogël Shpiragu, me të puze plagosi vlane math të morë dhe ja bëri trupin vrima vrima. Të mori me shpatje bën trupin vlajt vogël thela thela. Kjo vlavrasi nuk e pëlqeu perëndis dhe i ndëshkoi rënd kreshnikët dhe të mirë fate. Vlane math të morë e shnëroj në një mal të lardë më dhe shtorë, që dhe sot është gropa gropa nga plagët e Shpiragu. Vlane vogël Shpirag e shnëroj në një mal më të ullët, për kashi vlaut math, që dhe sot është vija vija nga plagët e të morë. Gatuar në shekullin e 4 para erës së re, nga fisi ilirian i Desaretëve. Kjo kala ngel si një nga promendoret më të shjuara ilire me ndërtime të guximshme mbi shkëmbaj. Themelet e kësaj kalaje janë hedhur mbi këtë shkëmbaj të ashpër të kodrës së kalasë. Këta muret lasht, janë dëshmitarët beteve të përgjatshme të zhvilluara rreth tyre, dëshmitarët gjallë të lavdisë të parëve tanë. Jam e çgur gjigant ndërtuan lirët kalane beratit. Kurse këta janë muret e dytë kalas, rindërtuar në shekullin e 13 për despotit Mihal Engjëll Komneni. Kujtimi i ndërtimi ruhet në monogramin mbi portën e kalas. Kalaja ka një pozicion natyral të mrekullueshëm me një rëndësi të madhe strategjike. Ajo mbizotron mbi tërë luginën e Osumit dhe Myzeqenë e Madhe. Jo më ka turqit i përqendruan tërë forcet e tyre për marrjen e kalas, për ta përdorur atë si një post rëndësishëm strategjik kundër Skënderbeut. Nga këto kulla shiknin të parë tanë afrimin e armikut. Nga këto dritare shtinin vita. Ka të tila vrima dërthnin ziftin e nëzeht. Në eroizën të pashroj që luftuan së tërgjysh rritan kundër hordive të panumër të otomane. Duke luftuar deri në pikë në fundit i gjakut, deri në frymarrin në fundit luftuan pikë të Skënderbeut.
vetëm e trahtimun dhe në turqit marrin kalan, por herojt e mbuluan vehten me lavdit pa vdekshme, se herojt nuk vdesin. Tila kishat vetra, qani nëna trimat e rënë luft. Në këto kisha ato luteshin përfitore. Këto kishat vetra kanë një vlef të madhe historike dhe artistike. Shënëmëria e Vllahernës, shekulli 14. Shën Triada, shekulli 14. Kishe Shën Mhillit ndërtuar në faqen më shkëmbore të Kalas. Me gjithë ndimin e rënë turk, në mesjet zhvillohet piktura murale kishtare. Këto janë freskat e Onufrit, piktori ton të përmendur mesjetar, dhe të birit të tij Nikolës. Sa realiste, njërzore, ekspresive dhe të gjalla janë portretet e shenjtorëve. Me gjithë ndikimet e kulturës bizantine, në ekzekutimin e tyre ndihet mënyra artistike originale e piktorit të talentuar. Ja vetë në shkrimin Nikolës. Epitafi kohës së sundimit të Ballsheve, punuar me fier gjendje. Kërruhet mbi shkrimi, e punoj dora e Gjergj Aranitit në vitin 1373, në kohën e Ballsheve. Ikonostasi i katedrales u Kalas. Kultura jonë kombëtare mund të mburret me një vepër të tillë arti, ku mjeshtrët pa njohur beradhas janë treguar virtuos, me fantazi të pasur dhe elegancë në punimin e trurit. Mjeshtrin talentuar, i dal nga gjiri i popullit, ka punuar ndoshta tërë jetën për të na lënë krye vepër të tillë. Me çdorim e gusto janë gdhendur ornamentet në dru. Formë originale i ka dhënë mishtri hamullës së katedralit. Karakteristike për këtë kala është se ajo ka qenë banuar që në kohët më të lashta, banohet dhe sot. Kalaja është një qytet në vehte. Me rrugicët e ngushta karakteristike. Beratën e kanë quajtur qyteti i bardh për ngjyrosjen e shtëpive me gëlqere dhe qytetin e 1000 dritareve. Berati është një nga qytetet me arkitekturë më karakteristike dhe originale të vendit tonë. Qyteti ngrihet në 7 kodra.
Gorica e vetme lagje shkëputur nga qyteti, lidhet me të me urën e Beratit, ndërtuar nga Kurt Pasha në 1780. Pjeshtësi dhe elegancë karakteristike, këto e vetëm për këtë urë, por për tërë arkitekturën e Beratit. Punga Kurt Pasha është ndërtuar dhe te qeja e Helvetive, një nga ndërtimet islamike më të përmendura të vendit tonë. Mangalemi. Kjo lagje bën akoma më original qytetin Muze të Beratit. Si një shtëpi e vetme me shumë kate duket kjo lagje. Si një gjigant me qindra sy. Shtëpitë e kësaj lagje kanë për themel shkëmbit e kalas. Për një moment të duket si kur ndonjëri prej tyre të shkëputet dhe të mbuloj tër lagje. Si një qëtje vetë me duket kjo lagje nga lartë. Por me vjetra rrugë rrugica fshije në këtë qati. Le të zbresim poshtë në për rrugicat e Mangalemit. Zakonisht ditën në Mangalem zotrojnë gra. Atyre pëlqen bashk të punojnë, të pinë kafe, dhe të qëndisi. Për një këqërlëk, gratë e Mangalemi se kanë shoqen. Ja dhe vëndi më i preferuar i lagjes. Mjafton të vish këtu dhe me njëri mëson të rejet e ditës. Ngushtica e kësaj rrugice që nga shumë praktike për këto dy komshije. Kjo rrugicë quhet Puthja e Strehëve. Shtëpia e nënës më e vjetër në Berat.
Этот попугор и рухнул. Letiet, agimi ditës së nesërme, më i bukur dhe më i bekatshëm.